Përshëndetje. Jemi së bashku për të folur për autorin George Gordon Byron dhe veprën e tij Shtektimet e Childe Haroldit. Le të shikojmë se kush është kjo figurë kaq interesante, figura e Byronit, e cili për kuriozitetin tuaj duhet thënë se një pjesë të udhëtimit të tij në fakt e ka kaluar edhe nëpër Shqipëri. Dhe ky udhëtim duket se do të dokumentohet në veprën Shtektimet e Childe Haroldit, ku autori do t'i kushtoj rreth 300 vargje vendit ton Shqipërisë. Le të shikojmë disa fakte interesante në fakt të përjetën e Byronit. Viti 1788, George Gordon Byron, që 10 vjet më vonë do të bëhet Lordi Byron, lindi në 22 maj në Londër në një familje të vjetër, fisnike, dhe ai studioi në Cambridge. Gjatë kohës që ndiqte mësimet në këtë universitet, botoi në vitin 1807 librin e tij të parë me poezi, Orët e prehjes, që në fakt nuk u prit mirë nga kritika. Viti 1809, pasi u bë Lord, duket se Byroni do të marri pjesë në jetën politike të vendit. Ndërkaq, ai niset në një udhëtim ku do të shikojë një pjesë të mirë të Europës dhe vende të cilat do të linin një mbres tek autori siç ishte Portugalia, Spanja, Italia, Zvicra, Greqia edhe Shqipëria jon. Për jetimet që pati nga këto vende, Byroni i rikrijoi artistikisht në këngët e para të poemës së famshme Shtektimet e Childe Haroldit. Ato u botuan në vitin 1812, vepra pati një sukses të jashtëzakonshëm. Viti 1817, shkon në Itali dhe vendoset në Venecia, ku shkruan këngën e katërt të poemës Shtektimet e Childe Haroldit. Po këtu ai shkruan edhe një prej kryeveprave të krijimtarisë së Byronit, që është Don Juani. Viti 1824, Byroni pranon me kënaqësi të madhe emërimin e tij si antar të Komitetit për Pavarësinë e Greqisë dhe niset për në Greqi. Pak kohë pas mbërritjes atje, në 19 prill të vitit 1925, duket se Byroni do të vdesi për shkak të një sëmundjeje dhe duket se vdes në Missolonghi. Janë detaje të shkurtra të jetës së Byronit, por ju vetë në fakt mund të hulumtoni për jetën e këtij autori. Janë letra të shumta që Byroni në fakt i ka lënë si trashëgimi, ku ju mund të shikoni edhe ato çfarë mund të ketë shkruar vetë Byroni për udhëtimet e tij, por edhe për mbresat që pati nga këto udhëtime. Një prej këtyre letrave në fakt është shumë interesante, edhe ai do të përmendi kostumin kombëtar shqiptar. Një prej kostumeve të cilin ai e cilëson në letrën që i shkrua nënës së tij, është një prej kostumeve, thot, nga më të bukurit që mund të ketë parë në fakt syri. Qëndisja me art që kanë kostumet e burrave shqiptar të jelekut, po njëkohësisht edhe forma që ka kostumi, me të gjitha rifiniturat që duket se ati kanë lënë një mbres të jashtëzakonshme, dhe në fakt kostumi shqiptar do të ishte edhe një dhurat për Byronin, të cilin ai do ta kishte në fakt me vete. Le të shikojmë për veprën Shtektimet e Childe Haroldit, por njëkohësisht dhe karakteristikat e veprës ose artin byronian, çfarë solli veçantë Byroni me letërsinë e tij. Shtektimet e Childe Haroldit. Një poem e cila është e ndarë në 4 pjesë. Ose vet autori duket se i ka titulluar në 4 këngë. Ka gjithsej rreth 500 strofa, janë strofa spenseriane, pra janë nëntçe, dhe kjo vjen për shkak të poetit të madh Edmund Spencer, dhe për shkak se Edmund Spencer krijonte strofa nëntçe, meqense dhe Byroni u mbështet në këtë autor, duket se edhe strofat morën emrin e poetit Spencer. Pra, pas kemi 500 strofa spenseriane dhe kemi sigurisht në këto strofa me
qindra apostrofa, metafora, krahasime, hiperbola, ku janë edhe dominante për të treguar gjendjen shpirtërore të vetë poetit që e shkruan, për të përshkruar natyrën e bukur që autori shikonte në vendet që vizitonte, e sigurisht edhe personazhi apo për të karakterizuar personazhin ton Childe Harold, që duhet thënë se është një alter ego e vetë personazhi e vetë autorit Byronit. Childe Haroldi, udhëtari, turisti, një personazh i cili, nëse do ta shikonim nën efektin e drejtimit letrar të romantizmit, është në rolin e një vëzhguesi. Ai duket se udhëton, vëzhgon, shikon në fakt në të tëra vëndet që ai duket se udhëton, jemi në momentet kur luftohet për liri, pra duket se gjithë Europa perëndimore lufton për liri dhe duket se kjo pasqyrohet edhe në veprën e Byronit Childe Harold. Childe Harold i bëhet dëshmitar i luftës së këtyre popujve, i Greqisë, i Shqipërisë, i Italisë, i Spanjës, ku duket se nuk luftojnë vetëm burrat, por luftojnë edhe gratë. Për shembull, në këngën që ai i kushton Spanjës, kemi një personazh interesant, vajza nga Saragoza, ku duket qartazi se përmes kontrastit, autori ka ditur të na tregoj edhe si ka ndryshuar karakteri për shkak të liridashjes, për shkak të faktit se ajo kërkon ta shikoj vendin të lirë. Katër këngë kemi në poemën Childe Harold. Udhëtimi do të nisi me këngën e Lamtumirës, ku Childe Haroldi do t'a lëri Anglin dhe do t'i drejtohet vendeve egzotike si që është Portugalia dhe Spanja. Edhe ky një tipar tipik romantik. Autorët kujdeseshin për personazhet e tyre duke i lënë këto personazhe që në fakt ato të mos jetonin realitetin, por të largoheshin në vende ku duket se realiteti që ata përjetonin në vendet e tyre ishte i largët. Një element tjetër që duhet thënë për veprën shtektimet e Childe Haroldit është edhe evokimi së kaluarës. Autori pothuajse në të gjitha vendet që do të udhëtoj, do t'i kujtoj atyre të kaluarën. Do t'i kujtoj atyre epokat të lavdishme që kanë shenjuar historinë e njerëzimit. Në Shqipëri do të kujtoj Skënderbeun, një prej figurave kryesore dhe duket se Byroni ka dëgjuar shumë për këtë figurë që duket se e bën edhe një prej personazheve të atyre 300 vargjeve që ai ia kushton pikërisht Shqipërisë. Në poemën Shtektimet e Childe Haroldit, përmes shikimit dhe tregimit romantik të ndjerë, të egzaltuar, i bëri të ditur botës synimet liridashëse dhe adedashëse të këtij brezi të cilët luftonin për vendet e tyre. Kënga e parë do të nisi me fjalët. Lam të mirë atë dhe u im. Largimi ndodh prej zhgënjimit nga realiteti. Edhe kjo është romantike. Pak qëndroi në Portugali, në tokën e ëmbël, siç e quan, shkon në Spanjë, ku mbresat e Haroldit jepen përmes kontrasteve të fuqishme, si në këngën Vajza nga Saragoza, ku autori nga njëra anë tregon natyrën e saj sigurisht të brisht dhe nga ana tjetër tregon natyrën e saj luftarake kur adheu e kërkon atë në detyrë. Panoramat magjepsëse, mesdhetare, që zëvendësohen me skenat e luftës, me pamjet e rënojave të pushtuara, të cilat Byroni kërkon që t'i japi në fakt me atë pasion që duket se ai i shikon. Në këngën e dytë, 360 vargje i kushtohen shtektimit të Childe Haroldit në Shqipëri, bie në sy adhurimi i ndjerë i bijve të Shqipes. Zakonet i quan të egra, por njerëzit trima dhe fistnik, krenar dhe liridashës, që e nderojnë mikun dhe se më shirojnë armikun. Nga shënimet shoqëruese dhe nga letra dërguar të ëmës, kuptojmë se Byronin e magjepsin njerëzit, zakonet, folklori dhe natyra shqiptare. Vargjet kushtuar Shqipërisë dhe shqiptarve përshkrohen
përshkrohen nga lirizmi holl, nga entuziazmi që duket se Bajroni ka kur tashmë beson se i njeh mirë nga afër këta njerëz. Të mos harrojmë vargjet e famshme të Bajronit të rrept bitë e Shqipes. Ai na cilëson pikërisht të rrept për karakterin, për natyrën që shqiptarët në fakti treguan atij. Bujaria dhe mikpritja e shqiptarëve e mahniti, e fashiti sadopak brengën dhe dertin e mërgimtarit të brengosur të një romantiku tek e fundit. E mahniti bukuria, madhështia e natyrës shqiptare, kreshtat e maleve, të jashtëzakonshme, shqipja sqepin pre, thot autori, dielli që perëndon për te i tomorit, vjosa që vjen me valte e gërsuara, alpet e himarës të ngrysura dhe madhështore lehtësohen, apostrofa mbreslënse, të dala nga pena e poetit genial, duket se i kanë të ralla penat në të gjithë letërsin botërore. Poeti duket se e tregon veten vëzhgues të Zotin, vlerësues të sakt të vlerave të mirëfillta të shpirtit të njerëzve tan, që në atë kohë njiheshin pak nga të huajt ose nuk njiheshin fare. Por në këngën e dytë duhet thënë se një pjesë, sigurisht pjesa tjetër, përveç 360 vargjeve që na kushtohen ne, i kushtohen Greqisë. Autori nuk harron të evokoj një epok të lavdishme në Greqi, duke i kujtuar grekve në luftën e tyre, Homerin e Math, Sofokliun, Aristotelin, që janë vinë prej lashtësis me filozofit e tyre, me vlerat e pa mata për t'i treguar popullit grek se në fakt ku kanë qënë dhe cilat janë modelet që ata duhet të ndjekin. Në këngën e tretë, Bajroni e shkroi në vitin 1816, kur qëndroi në Zvicër. Edhe këtu, sigurisht, kulti i natyrës do t'jetë dominant, të magjepsin panoramat që autori na jep në këngën e tretë, por mjaft do me thënë se është fakti që autori na ka vendosur dy personazhe shumë të rëndësishme, si që janë Rousseau dhe Voltaire, dy iluminist, që duke se autori i përmend pikërisht për këtë arsye, për të na treguar se janë modele të rëndësishme për të ndjekur në jetën njerëzore. Në këngën e katërt, është më e gjatë se tri të parat, në fakt ajo është shkruar gjatë qëndrimit në Itali, përfundon në qershorin e vitit 1817 dhe duket se e gjithë vepra gjen përfundimin në vitin 1818. Përmbahen përshkrime të goditura, vlerësime të çmuara të Bajronit për rilindjen italiane, sepse edhe udhëtimi në këngën e katërt përkon pikërisht me Italinë. Ashtu siç në Greqi autori do të kujtoj Homerin, Sofokliun, Aristotelin, këtu në Itali ai do të kujtoj Da Vinci-n, Michelangelo-n, Boccaccio-n, emra të rëndësishëm të rilindjes italiane për t'i kujtuar italianëve se në fakt cila është prejardhja e tyre. Është një vepër, në fakt, ku dominohet prej lirizmit. Autori rrëfen, kryesisht ai rrëfen në vetën e parë, është vetë Childe Haroldi, por ka raste kur autori e kalon atë në vetën e tretë. Ka dhe një tipar shumë interesant vepra Childe Harold, që është heroi kolektiv. Heroi kolektiv, në fakt, vihet re në momentet të ndryshme dhe nuk është gjatë gjithë veprës. Heroi kolektiv duhet par pikërisht në ato momente ku autori duket se e vendos vetën e par, duke futur edhe vetën e ti dhe duke e përqasur vetën e ti me të njëta cilësi si personajet të cilat ai i përshkruan. Është një personaj i cili duket se vjen në ato momente ku duket se merë një kulm poema, si që për shumbull mund përmëndim heroin kolektiv në vargjet shqiptare, pra që i referohen Shqipëris, kënga e Tamburgjiut, ku autorin ndryshon në fakt edhe ritmin e poemës duke vendosur nga strofa 9-she, strofa 4-she, aty kemi të pranishëm edhe heroin kolektiv në vepër. Kush është Childe Harold? Çfarë duhet dim ne për këtë personazh romantik? Childe Harold është një personazh i vetmuar. Është i zhgënjur nga realiteti,
Ai zgjedh të largohet nga Anglia dhe të udhëtoj në Europë. Është i paknaqur, por adhurues i lirisë dhe i të bukurës. Në këtë personazh ka elemente autobiografike, si që thash edhe më herët, do ta konsideroni Childe Haroldin si një alter ego e vetë Byronit. Duket se, shumë shpesh, Byroni është brenda Childe Haroldit për të na transmetuar emocionet që ai duket se i ka ndjerë vetë. Si shtektar, duket se ai gjen streh dhe nga zëllim në radhët e luftëtarve për pavarësi, duket se aty merë energjinë e munguar, qoftë pran bive të rep të Shqipes, qoftë pran grekve, qoftë në Itali e qoftë në Zvicër. Por, çfarë duhet thënë? A duhet të vëmë shenjën e barazimit përfundimtar mes Childe Haroldit dhe Byronit? Në fakt, Childe Haroldi, i krijuar prej Byronit, shpesh mund të gjejmë autorin aty brenda, por duhet thënë se ai thjesht gjen prehjen e tij pran luftëtarve, por nuk mori pjesë në luftë. Ndërsa Byroni mbahet jo vetëm si shkrimtar për lirinë, por nga ana tjetër Byroni mbahet edhe si një luftëtar i cili e donte lirinë. Shpesh Byroni u imitua prej bashkohësve të tij, sepse për të flitej si simbol i lirisë. Arti i Byronit. Vepra e Byronit është rrëfim i ndjerë poetik. I lirë, i çlirë, i mbushur me emocione, kur her pas here arrim të gjejmë adhurimin përmes së bukurës, e cila kurdoherë barazohet me lirinë dhe në fakt duket se autori zemërohet për mohimin që i bëhet pikërisht lirisë. Apostrofat, pastirmat, hiperbolat, antitezat, aliteracionet, personifikimet, që janë figurat të fjalës poetike, kanë gjetur vend në këtë vepër dhe na tregojnë që janë edhe të parapëlqyerat e poetit romantik. Përmes këtyre figurave, autori ka ditur të na shpalos patosin e tij, pasionin e tij të jashtëzakonshëm për të përshkruar vendet magjepse, por mbi të gjitha, individin që lufton për liri, individin liridashës, atë që në themel të qëndrimit të tij ka pikërisht konceptin e lirisë. Byroni tregohet mjeshtër i përshkrimeve piktoreske, ku duket se përmes kultit të natyrës, përshkrimit të kësaj natyre, ai kërkon të na japi diçka madhështore, tipike romantike. Le të shohim një fragment nga vepra Childe Harold. Kam përzgjedhur një fragment në fakt që na dedikohet ne shqiptarve, për të kuptuar edhe ju se si na ka parë Byroni ne. Do të shikoni në fakt përmes vargjeve që Byroni nuk na pasqyron në fakt duke na idealizuar. Përkundrazi, ai tregon atë çka i shikon. Tregon të vërtetën, tregon bukurinë shqiptare në natyrë, por edhe bukurinë shpirtërore të shqiptarit. O Shqipëri ku lindi Skanderi, këngë rinis, fanari të urdhve, dhe i Skanderi tjetër që i dërmoi për herë armiqt me kreshnike në kordh. Vëmre, dy në fakt përdorime të fjalës Iskanderi. Në rastin e parë, autori e ka për Aleksandrin e Madh, ndërsa në rastin e dytë, Iskanderi tjetër është pikërisht për Skënderbeun. Dy figura kaq të rëndësishme historike, ku duket se autori i evokon prej së kaluarës për të na treguar se kush kemi qenë. Për herë, Shqipëri, lejom të kthej sytë mi, mbi ty, o nënë rrept, burrash të egër. Mbi ty, o nënë rrept, burrash të egër. Duket si kur janë në unison, e rrept nëna, vendi, mjedisi, i të rrept edhe njerëzit. Dhe duket si kur alternojnë me njëri tjetrin. Përdor lejon të kthej sytë mi, ana romantike, në fakt duket sikur vjen dhe e gërsohet nga ajo çfarë shikon, nën e rrep burrash të egër. Kryqi po zbret, po ngrihen minaret, e
e zbeta hënës ndrinë për Lugina, mbi pyje, mbi Selvin, Agor, të gjithë qyteti. Kryqi po zbret po ngrihen minaret, në fakt është një varkë që autori kërkon të tregoj dominancën e myslimanizmit në raport me kristianizmin dhe e zbeta hënës ndrinë për Lugina është një detaj natyrës pikërisht për të vazhduar më pas dhe për të na përshkruar karakterin e shqiptarve. Të ngrysur, krenar, lartohen parasyve si amfiteatër vulkanik natyre. Së majti djathtas Alpet e Himarës, rëz lënga lëviz me gjë të gjallë, blegërin grigjat, rrjedhin përrejnt, kreshtat në ajri valviten. Përshkrimi fantastik që bën Bajroni për natyrën e personazheve të shqiptarve në raport me natyrën duket sikur ato janë në raport të drejtë me njëra tjetrën. Përshkrimi në fakt është magjepsës. Autori kërkon të na tregojnë, të na tregoj se si duket rrjedh jeta, se si rrjedh dita në fakt për këta banor. Dielli perëndon për tej të morit. Vjosa vjen me val të agur, e gërsuar. Hijet e natës mbulojnë dhen. Tek rusej me kujdes të rthorës thik, harol di pas si meteor në qel, xhamit e ndriturat të tepelenës dhe muret e kalas për mbi lum. Sa qasej, ndjen të zhurm luftëtarësh, e shton të fladin vajtmitar të grykës. Vini re, momentin që rëfehet. Shih të egrin shqiptar me fustanell, e rrobat të qëndisura me arë, armët e lara me flori, gjbukuri. Maqedonasit mandile kuq, delin me qylafe jatagan, grekun dinak të ziun bir me cen të Etiopis, shih pa shih dhe turkun mjekrosh, që rral begenis të flas, është zoti rënd, s'ka si të jetë i but. Vinire, autori se si na përshkruan, pra nga karakteri kalon në veshjet e shqiptarve për të na treguar traditat, po njëkohësisht ai ngelet, si thua, meraku i tij kryesor është për të përshkruar karakterin e shqiptarve. Të egrin shqiptar, pra gjatë gjithë kohës, duket se epiteti që e shoqëron gjatë gjithë kohës natyrën shqiptare është të egër, po egërësia në fakt e fytyrës, për autorin nuk do të thotë se është e njëjta gjë edhe për shpirtin. Përkundrazi, autori vlerëson shpirtin e shqiptarve, vlerëson traditën, vlerëson folklorin e këtyre shqiptarve dhe në këtë rast autori na ka vendosur edhe veshjet karakteristike të burrave që duket se kanë lënë brez të jashtëzakonshme tek autori. Të rreb bitë shqipes, po vetit nuk u mungojnë, veç të ishin më të arrira. Armiku u apaku rrizin ndonjëherë, kush duron si ata mundimin e luftës? Shkëmbinjt e tyre s'janë më të patundur, nga ata vetë në çast rreziku dhe nevoje. Çfarë miq për vdekje, por sa miq besnik. Kur besa dhe nderi i thërret, gjaku nderdhin, si tri maturen ku t'i qoj i pari i tyre. Kështu pra, vinë shqiptarët të përshkruar nga Bajroni. Si pas Bajronit, a i thotë se ndoshta qytetërimi është pak larg shqiptarve. Shikoni vargun, nuk ju mungojnë veç të ishin më të arrira. Por a i nuk mohon faktin se me shqiptarin nuk ka kompromise. Miqt janë miqt, e armiqt ngelen të tillë deri në fund. A u ka parë ndonjëherë kur rrizin lufta? Jo. Bajroni thotë se shqiptarët janë trimat pa epur, se gjithmonë luftës i kanë vënë gjoksin. E kanë treguar se kur kanë një udhëheqës të denjë, ata duket se e ndjekin atë deri në fund. Përshkrime të bukura të natyrës, por njëkohësisht edhe të natyrës së karakterit të shqiptarëve. Një karakter që sipas Bajronit është i egër, por shpirti i tyre është i madh. Le ta shikojmë pak të përmbledhur. Natyra e ashpër, e rrept, e egër, me ngjyra maskullore dhe duket se të tillë janë edhe njerëzit. Krenar,
të patrembur, të fortë, të patundur. Ka një lidhje të natyrshme midis natyrës dhe njerëzve, dhe duket se natyra dhe njerëzit plotësojnë njëri tjetrin. Tipare të karakterit të shqiptarit që shfaqen në këtë fragment. Ata janë besnik, janë mikpritës, janë trima, janë të dashur dhe plot me sakrifica. Tek shqiptarët gjenden të dy anët e karakterit. Miqësie pa fund nëse të bëjnë mik, por armiqësie madhe nëse je armiku i tyre. Theksohet karakteri ekstrem i tyre, madje do të thosha edhe kontradiktor. Le të shikojmë disa pyetje së bashku për të përfunduar studimin e tekstit të Child Harold. Bëni përshkrimin poetik të Shqipërisë dhe të shqiptarëve duke përdorur sa më shumë figura poetike të larmishme që i gjejmë tek Byroni. Pothuajse çdo varg tek Byroni në fakt është i mbushur me figura letrare. Mjafton të merrni disa prej tyre dhe ju mund të përshkruani Shqipërinë dhe shqiptarët ashtu siç në fakt na ka parë Byroni. Janë rreth 360 vargje që do t'ju japin juve mundësinë për të pasur një ide të qartë se si ky udhëtar, ky turist ka arritur të shikojë brenda fizikut edhe shpirtit të shqiptarit. Jepni mendimin tuaj për karakterizimet e Byronit. Si shpjegohet përzgjedhja e tyre prej poetit të madh anglez? Vini theksi në unitetin e përmbajtjes me formën. Në fakt, po e nis nga pjesa e fundit, përmbajtja dhe forma. Autori është kujdesur që të ketë të dyja elementet e unitetit të tekstit, pra edhe formën, por edhe përmbajtjen. Autori ka përzgjedhur elemente të qenësishme për karakterin e shqiptarit, është treguar në fakt korrekt nga mënyra se si na përshkruan. Vërtet mund të bëj përshtypje epiteti i rrept apo të egër, por në fakt natyra e shqiptarit duket se tek Byroni ka lënë këtë gjurmë, për shkak të natyrës së tyre, për shkak të mënyrës së të folurit, por ndoshta edhe për shkak të njohjes së tij prej një prej figurave më të shquara të historisë, që është Ali Pashte Pelena, dhe njihet në fakt natyra e Alipashte Pelenës në raport me vartësit e ti. Shprehni mendimin tuaj për Alipashte Pelenën e për Te Pelenën, në fakt për këtë ju duhet të lexoni fragmentin ku autori në fakt ja kushton Alipashte Pelenës, sepse George Gordon Byron në fakt ishte bujtës tek Alipashte Pelena dhe për një kohë të gjatë ai qëndroi në sarajet e tij. Kjo i dha mundësin në fakt Byronit për të njohur nga afër këtë figurë të madhe historike, por për të parë edhe natyrën e tij sundimtare në raport me të tjerët. Kështu, ju duhet të gjeni fragmentin ku autori flet për Alipashte Pelenën dhe për djalin e tij dhe më pas të përshkruani apo të detajoni cilat janë mendimet në fakt të Byronit për këtë hero, Alipashte Pelenën. Gjveti të shqiptarve i bën më shumë për shtypje Byronit. Qëndim ban ndaj zakoneve të veshjes, të folklorit, të sjelljes në të rësi. Si e shpjegoni adhurimin deri në egzaltim të poetit? Sigurisht që autori i adhuron në shqiptarët për natyrën e tyre edhe pse janë të tillë të egër. Folklori dhe zakonet e shqiptarve e mahnisin poetin. Ai duket se nuk ka parë veshje të tilla kaq të bukura, por edhe tradita kaq të forta siç kanë shqiptarët. Duhet thënë se vetia e që i bën më shumë është duket se natyra e tyre e ashpër, duket se kjo vjen her pas here dominante në të 360 vargje që ai na ka kushtuar ne. Komentoni vargjet. Tre bitë shqipes, po vetit nuk ju mungojnë, veç të ishin në të arrira. Edhe gjatë komentit, unë në fakt e theksova se ai nuk mohon faktin se ne kemi cilësi të jashtëzakonshme. Vetëm se të bën përshtypje kjo pjesa e dytë kur thotë të ishin më të arrira. Duket se Byroni hedh në fakt idenë e tij se qytetërimi duhet të ndikojë pak më shumë tek shqiptarët për të dhënë ndoshta ata edhe më të mirën e tyre. Që aspektet të folklorit shqiptar bëjnë përshtypje të veçantë poetit romantik, që karakteristika të këngëve tona nënvizon Byroni dhe pse. Sigurisht që gjatë 360 vargjeve ju do të gjeni një sër aspektesh ku autori prek elementet të folklorit ton, si që janë veshjet, si që janë këngët, si që janë zakonet, traditat, dhe
prej tyre duhet kuptoni që folklori një populli arrin të japi edhe historinë e një populli, arrin të tregoj edhe çfarë është ky popull dhe ku ka qenë, pra, cilat janë elementet kryesore të historikut të këtij populli. Autori, në fakt, i bëjnë përshtypje veshjet e burrave, të grave, stolit e grave, zakonet që kanë, ndoshta, deri diku, ai i shquan ato si të prapambetura, por disa janë shumë të bukur, e thot që unë nuk i kam parë në asnjë vend të botës. Duket se Byroni, elementin e këngëve i bëjnë përshtypje isot, isot të cilat janë gati të padëgjuara për autorin dhe patjetër që sjellin risi tek Byroni. Ç'mund të thoni për raportin ndërmjet heroit individualist dhe autorit të tij? A mund të flitet për njësim mes tyre? Siç e thash, edhe gjatë analizës duhet keni parasysh që Childe Haroldi dhe Byroni sigurisht që në disa momente ata bëhen një, ose ndryshe themi është një alter ego e autorit. Por, ne duhet të ndajmë atë çka bëri Childe Harold dhe atë çka nuk bëri. Nëse ai dëgjoi, nëse ai ishte në rolin e një vëzhguesi për luftën popullore të këtyre vendeve, Byroni mori pjesë në këtë luftë dhe u bë simbol i lirisë së këtyre popujve. Unë do të sugjeroja që ju të lexonit veprën Childe Harold, të përfundonit 360 vargjet që i kushtohen vendit ton, për të konsideruar mënyrën se si Byroni na ka parë ne, e sigurisht që për të krijuar ju vet një ide rreth kësaj vepre. Do t'jetë interesante nëse ju do të përfundoni udhëtimin prej 4 këngësh të Byronit në veprën Childe Harold. Ju faleminderit.